لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. Falënderimet dhe tërë lavdit I takojnë vetëm Allahut Dhul Gjelal. I lutemi dhe I përgjarohemi madhënisë së Tij. I kërkojmë ndihmë Allahut të na falë dhe të na udhëzoj, dhe të na drejtoj dhe të na lehtësoj. Dhe të gjithas provave me sukses t'i kalojmë, Allahu prej çdo fatkeqësie dhe prej çdo kaderi të mundshëm që vije si rezultat I gjunaheve tona, si rezultat I lëshimeve tona, Allahu të na mbroj. Allahu Dhul Gjelal kaderet të na I zvogloj dhe të njëjtën kohë të na I asgjësoj. Ai ka mundësi, prandaj lutjet tona janë të varura në pragjet e rahmetit, ati rahmeti I cili nuk nje kufi. Përshëndetje dhe shumë selamet I adresoj për vullën e pejgamberis, për Muhammedin alayhi salatu wassalam, imam el murselin, që është nder dhe mburje ti takojmi umetit ti, është nder dhe mburje që kur të bim shahadet thojna ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Erdhi një njeri të Muhammedi alayhi salatu wassalam dhe I tha ja Rasulallah, o I dërguar I Allahut, mësëm me bo dua, mësëm me bo dua, me u lut të rahmeti Allahut. Vllazën kemi nevojë me mësu qysh me lut Zotin, sepse Allahu don na me lut Allahun tu I përmend duat dhe lutjet të cilat I kanë përdor pejgambert e tij. I kanë përmend pejgambert e tij, janë lut pejgambert e tij, edhe në lut njerëz e mëdhej e shahidat për problemet që njerëzit kanë mundësi me I pas para vete. Edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam I ka thonë thuaj o ti vëlla, thuaj Allahumma gfir li warhamni warzuqni wa'afini. Katra. Ka thonë o Allah me fal mua, Allahumma gfir li, me fal mua, warhamni, me mëshiro mua, pra me jep rahmet. E dytë e treta wa'afini, edhe me jep shëndet, me jep rahmet, me jep shëndet, wa'afini, me jep shëndet, edhe e katërta warzuqni, dhe me jep rizq të halalit, me furnizo mua. Se kam fa inna leke hadhihi al-arba'a, sepse këto katra të bujnë, të afrojnë të dynjon para durve edhe ahiretin. Nëse të përgjigjet Allahu për këto 4 lutje, Allahu më na I fal gjunohet, Allahu më na mëshiru, Allahu më na dhon shëndet, edhe Allahu më na furnizu me halal, të dynjoja edhe ahireti është në durët e tuja. Subhanallah, sa kalaj, sa let, mu lut të Allahu gjelle gjelaluhu. Të lutemi, tash vllazën, prej momentit kur na hymin procesin e vetëdijsimit, e deri në momentit kur kemi me dhonë shpirtin para të madhnis Allahut, na kena obligime, edhe kemi detyra, edhe të njëjtën kohë kena përgjegjësi, kena edhe sprova. Dykun këto sprova na kthjellin, dykun këto sprova na I rrëzojnë gjunohet, dykun këto sprova na I ngritin drejtet. Më rëndësi, ti fitimtar o besimtar, gjithmonë ke me kanë, por sabrin edhe gajretin nuk guxon ti me hiq dorë prej tij, sepse edhe njerëz të mëdhenj janë sprovu, madje përmendet atje në histori islame, njëri prej sahabive të pejgamberit alayhis salam ka pas emrin Enes ibn Malik. Ky Enes ibn Malik vllazën I ka bëu hizmet 10 vjet Muhamedit alayhis salam. 10 vjet I ka qit me mor abdes, 10 vjet I ka afru, 10 vjet I ka ndihmu, 10 vjet I ka shërby Muhamedit alayhis salatu wassalam. Thot Enes ibn Malik, thot vallahi, thot
a që sill mirë me mu e but, sa që kur bre nuk e mojnë men për ato 10 vjetë, që më ka bërtit, a ma ka ngrit zonin, a më ka ra, a ka vrejt ftyren, a më ka nervozu, a më ka nënqmu. Hajru nga zët në udhu billah. Ky Enes ibn Maliku, kur u bo burr, erdhë koha mu martu, e marton baba i ti me një vajzë të cilën kë nuk ka pas shef mu martu. Gëni me vëmendi këto. Kjo është më rëndësi, sidomos për rinin. Por fjala e babës, fjala e babës, fjala e migjës, fjala e dajes, fjala e gjyshit, qysh është respektu vllazni. Kjo ka qenë tradit edhe të ne shqiptarët. Kjo ka qenë tradit deri vën. Asat nuk o gjendje baba me vendos për fëmijën e vet. Me keqardhje për e thamë. Vallaj me keqardhje për e thamë. Nuk është gjendje. Duhet ka gjamu mot, ani me folje prit pak të menujnë asë. Ku për me menu, po shkajt veti pak atje. Shkajt këshyrën atje. Kur hynë ato në gjerdek, e shek grunë e vetë, hajnë me det, thët janë kësi gru s'du, edhe del. I thët në unës unë e këto se du. Kje zezë ka, nuk du. Nona e vetë thët, djalli jam, ngë nonëm. Baba jo të ka bo emën këtë punë. Ne kena ditë, duhet me pranu. Edhe pranën djalli. Dhe kur pranën, i thët aje gruja burrit vetë. Vesh një fjallja thët. Lealle sharru, jek mun lë khejru fihi. Shqipi bjen. Në është amit disë shërri, bjen hajri, thët, burri jam. Qëtë fjallja thët veç. Vazhdo një jeta, mas një kuët shkur, kërkohet për shtetit, me shku vullnetar me mbrojt kufinin, se jenë rëziku kufit e shtetit, në të ku. Edhe ky pari, dhe se si pelqen muhabetit e shpia, këto mërzit shumë, edhe pranën i përgjigjet ftesës mretit edhe shkan. Hak i qmeti Allahit dhul Gjelal, 20 vjetë nuk kthehet të shpia. Mas 20 vjetë e vlazën të dashur, a këto do të kur ishniz, shohë që e kishmet me barë dhe kur kthehet ai të shpia të dashurit e mi, shkon xhamit pejgamberit a.s. Medine, ky Enes ibn Maliku, edhe fal namazin. Në atë kohë nuk kanë ekzistu këto rrjete sociale, telefona, madje na edhe një post orë njerë 10 vjetë, edhe kanë ndryshu, nuk e kanë njoft njerëzit këtë Enes ibn Malikun. Po fal namaz, në mihrab aty, në xhami penin një djalë shtri të kallëzu hadithet pejgamberit a.s. Edhe po thot vetë me veti, çfarë dietari ka kaq i ri? A thot i shkon ky thot djali jam. Ngani me vëmendje. U kur ju fal namazin po dojnë me dal xhamati, del edhe ky, tu bisedu, tu ec, ky vanohet, nëse shkon ky djali u shpet vet, mas një kohë si hin shpe, troket dera. Tak der. Kur e qel derën një njëri pa njohur, edhe thot, ky e din që ka ardhur shpet vet. I thot, ka ardhur filani prej filon venit. Atëherë ky nuk pe një babën e vet, ky djaloshi i cili monte vajzë më herët për shkak mungesës babës në shtëpi. Atëherë vllazën të dashur e thot këtë fjalë, la'alla sharru yukminu fil khair. La'alla al-khairu yukminu fil sharr. Thot ndoshta hajri fshifet midis sherri. Atë fjalën që ja kishte thonë gruaja në ditën e martesës. Ndoshta midis sherri, ndoshta ty po dukna e keqe une. Po ajo që vjen prej meje, ata fëmijë që une kam me t'i sjellë këtë dynjë me lena Allahut, kemi apo hajrin. A e dini kush u kon ai djalë vllazni? Ai ka qenë Imam Maliku radhiyallahu ta'ala anhu. S'dihet vllazni, sprovon Allahu me diçka pa këndshme në jetën tonë. Madje plesht e na kanë thonë hënë dan duhet me këshyr do sene tjera, e fundit është bukuria, o i rini. Asat më të madhe rinia duke këshyr vetëm bukurinë. Nuk është duke këshyr fijet, as nuk është duke këshyr marifetin, as nuk është duke këshyr do elemente tjera të cilat janë bazike dhe janë përcjellëse për ty. Pse e kallëzova këtë ngjarje vllazni? E kallëzova këtë ngjarje se Allahu dhul Gjelal, kur e cakton
kur nuk cakton diçka sherr për ty. Wallahi gjithmonë hajër për ty. Nashta ty duket fillim është sherr. Mirë po mas një kohë ki me vrejt, nashta ke dhonë edhe përpjekje, nashta ke bo mund maksimal për mos me të ndodh qaja që të ka ndodh. Mirë po mas një kohë, kur ka përcen edhe e ndrën të i pej një etapë në një top tjetër të jetës tone, edhe me të lutë sët dykush ndryshe me pas bo, kisha thonë ja, që aton që ma ka gjithë baba, e që aton që e kanë caktu, qaja që është caktu është hajrë për mu, në amën të Allahut dhul gjelal. Gjithë mund del kështu, për këtë arsye, na shqiptarët nuk banë mu largu për atyne vijave që ne kanë caktu plesht të tunë, sa tu neve na bujnë dobi. Nëse na të ku nuk ka pas mundësi me ecë me kerri, se kerri nuk u kom, tash ka mundësi, na prap që ato vija du të me ecë, prap që ato vija du të me ecë, në amën të Allahu dhul gjelal, vesh në një format më të ekuilibrum, më të përparum, edhe më të ngritun më lartë. Mos të gëzohemi na për gjunohët e tjereve, për ngecit e tjereve. Madje nuk është kulturë dhe nuk është civilizim, edhe nëse ndodh një gjuna dhe një ngecje edhe prej jo besimtarit, edhe prej jo muslimanit. Nuk është kultura muslimanit më gëzu pse ati tjetrit për jetësin pun të keq, edhe nuk për i del që shka menu, edhe ti ta shpesh fridzon momentin. Nuk është kulturë burrit mirë, shqiptarit, vendosun, besimtarit, vërtet, por të gjithmonë duhet me thonë, o Allah, mundësona hajrin, sepse na du të me ditë, vllazni, se gjdo ditë që na e plakum dhe gjdo ditë që e qelum, insha Allah me bismillah, na jemi të afru ofër kiametit. Edhe sa herë që afru me ofër kiametit, problemet kanë mu rrit, njerëzit për pak kanë me humbë ahiretin dhe mundësin e tyre. Pra ndaj neve na vynë të jemi më të vendosun, të jemi më serios, të jemi më të interesun për ibadetin dhe për adhurimin ton, sa që shumë e shumë për selefit, ka thonë Omer ibn Abdulazizi, jo e Omer ibn Khattabi, kjo Omer ibn Abdulazizi, një djetari cili ka jetu mas pejgamberit a.s. për 100 vjet, ka thonë të partë e muslimanve nuk e kanë po ibadetin në shtuarjen e nafileve, namazin vullnetar dhe agjerimin vullnetar. Po ka thonë ibadet ata e kanë po, mos me fol për njerë të huj, mos me mor njerëzit në përgoj, mos me shpif, mos me akuzu, sepse ndera e tjetrit du të më llogarisë me kone jotja. E kur te llogarit këtë kështu, atër në amën të Allahut, unë të ruj ty e ti më runë mu, e neve dyve në arun Allahu, gjelle gjelaluhu, në arun Allahu të barëke vë ta'ala. Krejt surët në Kur'an, merë qalashtese Kur'anin, lexo Kur'anin, shfletu, edhe nëse nuk e kupton, merë bre shfletu, veç pak, shfletu, edhe lexo, sa të kish mundësi, vllai i dashtun veç 2 sure, Allahu i ka nis me fjalën mirë për ta. Shqip i bjen shqiptar që me përkthy, i bjen kuku për ta. Veç 2 sure i ka nis, veç 2 sure. Ka thonë kuku për ata që vjedhin, surën El Mutaffifin, e keq përdorin pasuninë e huj, edhe ka thonë kuku për ata që i marrin e përgoj njerëzit e huj, edhe ata që janë aty. Çto 2 sure. Çka kanë thonë dietarët? Ka dosh me thonë Allahu, o njerëz, malit huj ruju, se ju të zbohet, edhe nderës të huj ruju, se Allahu dhul gjelal nuk ta fal, pa ta falaj. Nuk ta fal, pa ta falaj. Allahu na falt, Allahu na falt, Allahu na udhëzoft, Allahu na drejtoft, Allahu shqiptaris, ja dhash me kamin e lartë, Allahu e nderoft këtë popull, Allahu dhul gjelal na bashkoft, Allahu dhul gjelal për çdo vllavrasje na largoft, Allahu të barëka u ta'ala, me moral të lartë, me bes, me dashni, me respekt, me ndershmëri, me mirësi, me punë të halalit, të gjitha këto virtytet e mira na mundsoft ti posedojmë ja Rabbel Alamin. Edhe na largoj për çdo të keqe të mundshme, e cila ka mundësi me ardhë si rezultat i gjunaheve tona, siç ka thonë njeri i urtë dhe njeri i mençur me përvojë, ka thonë rri punës gati pa u bë se kur bëhet mos bazon. E inshallah nuk na vjen koha edhe momenti me thonë pastaj këto. E neve na vynë me nejtë gati punëve sa të kemi mundësi, mënyrë që të arrim kënaqësinë e Allahut dhul gjelal. Faleminderit shumë vëmendje, qofshit faqebardh, lutuni vëllazën se njerëzit kanë nevojë për lutjet
edhe tonat, edhe për neve është lut dikush që na sot jemi në xhami, po edhe ata që nuk janë për ndonjë arsye të caktuar, qoftë janë thosë apo qoftë në klapa e arsye si do të jetë, të lutemi sepse nuk ka bereqet, edhe nuk ka marifet, edhe nuk ka sevap më të madh se me bon vaki Zoti, me ti bon kabul duat e tua e dikush më apo hajrin asoj duaje e më ardh me ty miros Zotin sejdë inshallah dhul jalal me na pranu innahu waliyu dhalik wal qadir alayh. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد فالزوت القرآن ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين mosu shqetësohuni edhe mosu dobësohuni edhe mosu ligështohuni o besimtar o njerëz mosu ligështohuni por bëhuni besimtar do t'jeni më të lartë Allahumma munsoft ya rabbil alamin wa aqimus salam